Pas përfundimit të vitit shkollor edhe në cerdhet e kopshtet e qytetit të Pogradecit po vjet re një ulje e numrit të fëmijëve që i frekuentojnë, sidomos në njësitë administrative. Por pavarësisht kësaj, ato vazhdojnë të jenë të hapra dhe puna dhe përkujdesi nga ana e tyre është po njësoj. Angela Andoni, drejtore arsimit parashkollor, bën me dije se muaji qershor nuk ka pasur shumë ulje të fëmijëve, por muaji korrik pritet të sjellë më pak frekuentim. Në bashkinë e Pogradecit dhe në gjitha njësitë ku frekuentimi i fëmijëve në kopshte do vazhdojë po me të njëjtën mënyrë, me të njëjtën orar, nga ora 8 deri në orën 2, përveç kopshtit dhe qerdhes me drekë që kanë orarin pak më të zgjatur. Në qytet është bërë edhe lajmërimi ku kopshtet do funksionojnë gjithë periudhën e verës, të alternuara me pjesën e edukatoreve, një pjesë që marrin lejen sipas kodit të punës dhe pjesa tjetër do vazhdoj punë. Kurse në njësitë administrative, patjetër aty ku ka 2 edukatore ose 3 edukatore do alternojnë, kurse aty kur ka 1 edukatore do jetë periudha e pjesës 45 ditë që nuk do frekuentohen nga fëmijët. Deri tani, frekuentimi vazhdon të jihet me një përqindje fare të ullët për muajin qershor. Kurse për periudhën e korikut të gushtit, besoj se një pjesë e tyre kanë konfirmuar që do t'i sjellin gjatë periudhës së verës prindrit, kurse pjesa tjetër i mbajnë në shtëpi. Andoni shton se regjistrimi në qerdhet e qytetit do të shtyhet deri në fund të muajit qershor dhe se kërkesat këtë vit kanë qenë të larta. Në këtë qerdhe mund të qëndrojnë 60 fëmijë. Për kopshte regjistrimet janë të hapura gjatë gjithkohës, megjithatë bën thirrje që fëmijët që regjistrohen për herë të parë të paraqiten sa më herët.